Nën rreshta, duke thënë se po bëhemi gati, po bëhet gati, vërej, unë vërej, jo vetëm nga ky, po edhe nga informacionet, që ka akoma një ndasi të madhe midis atyre që quhet Grupi Berisha, Grupimi Bardhi. Hallet e brendshme të PD-s. Po, vazhdojnë me pasion. Po, vazhdon akoma. Nuk është ka përcyer. Nga Grupimi Berisha në fakt konsiderohen pra si ata të cilët kanë sakrifikuar më shumë në këtë pjesë dhe pretendojnë që të kenë atë pjesën e madhe të tortës së tyre, po themi që dhe i shikojnë shumë edhe zoti Lika, në fakt që zoti Lika është edhe si ato parafolsit që përmendëm, edhe zoti Lika ka ato rëndësinë e vet, peshën e vet elektorale në zonën ku është. Edhe zoti Lika ndonjëherë shihet atje si një nga deputetët që nuk e mbështeti që në fillim zotin Berisha, por është kjo bashkimi që erdhi më pas dhe kërkojnë që të marrin. Pra, e shikojnë pak edhe në një lloj xhelozie ose mërzitnie në fakt. Dhe ajo dëshmohet më së qarti edhe nga fjalimet, edhe nga ato çfarë tha pak më përpara zoti Likaj. Pra që po përpiqemi, po mundohem ti shëshojmë të gjitha.